Опыт фазле. О, хайде, хайде. А е бур. Ага, мир, мир. А муйте? Хана дани бару ти дека. А јо бра садек. Ну ве ком даш кор. Еве нас и попол ке со куржо. Пр не ке баш куржо саш. Су ком и тута рушен ме шош. Ја ком ни парти бурас гени. О, кака е мир пр кај шитја. Куш та приш, му се лемо ти нру ди лове. Веќа гарсет, дамбал, му се претеќ. Ну, кашт, ке пр кај ши јо дјаля. Ka ardhë koha me ja këthy gryke në shkaut, se së shkon më kështu. Që ku i shka me një akti një gjoft, por rëse mirë jem me ta. Po që shumë mërë mirë, pa jetu i pashka janë të neboha, jetu i nija. As nuk po një, as nuk po shanë, mirë po shkanë puna, si vlazni kemë bo, po shkëme, po vime. Vlaznia jam asone, as si me konë me ta, asë nuk imi, po ti nuk dinë bashkë kur gjë. Por me ditë e mos me ditë, në ashtë ta mire ki. Po, atë me apë këtë pushë ta shëpak. Po mërë, mërë, mërë këshurë, mërë. Betë këka. Betë është? Veq e këzofshte. E one, om do të më qu, se i kam do pun pa kry. E ty ta një e fshat miren. Dhe martë koft. Lazën dhe t'i kem. Ku, ku për një, mashkli keq. Ty! Falgjove. Së shkove bre me hjek qëta përrez të mallit. U këna që njerëzit u marrë shtesat të mive. Veç na jena met. Po tybe bre grua dhe unë komenua, po së përdi ku në mja dhonat mala, ku në mja qitë nemen, se pe di që po hukë një shtesa, po qa me bërë. Po shko fol me milazimin. A i mirë e ka me këta thi, edhe kretve për ju një ma. Edhe neve në ashtë të në kish një mu. U pasha zotu një gru edhe ato me kanë lodhë. Kretë ka tuni, qka të bëvaki në i punë hëshmet, veç të ajë shkojnë. Ju ka bërë shpia se me konë zyre e pështinës. Ti njeri, mos e le këtë punë asë gjo. Po shko fol me milazimin. Ani na që shkena fmi ka lablak, do pare të mira i kish me marrë. E me kitë malë që sen, hajri si e të e apo. Po bre po, do të shkoj, që të dy të ditë të fulli me ta që shmi apo. Ani fazli e plako. Dhe kemi akthi pushkan. Që një burë që se del, e ta prish vlazni lokin me ta. Që poshër e zemës. Gleda kolega, gleda edhe në mali shqiptar qish. O, zdravo ku me? Mirë dita. Mirë dita. Si je? Mirë ti? Cigan, që shi je? Dobro, ti? Te ju në stacion. Te na stanic? Qa ka kris? Nuk ka kris kur gjë, po qështë,
katuni, që livdojnë. Qa po dhënë katuni, qa? Mirë ketë, ketë knaqën e. Mirë, mirë. Po, kështë e fazlija. Fazlija? Fazlija, ko ishi. Ko ishte fazlija? Plauki. E po zdaj se fazlija? Da, fazlija be stari. Plauki, ko ishi ja? Da, da. A? Po? E kështë një pushk. Pushk? Po. Fazlija, ima pushku, fazlija. Kështë një pushk të mirë, e ja di numrat kretë. I? Edhe, thejke për juve per ujë. Cile hatëm hendë ndere. Me të porë haku me pritë në tërë me qitë. Fazlija, po thotë, qashtu? Për juve. Fazli. Qujsh kolega, shte e reko? Da, da. Od ma, mora më këtë njega. Ti, me leve stanicë, po vjenë? Jo, nuk po vjenë, shka një jo, vjenë ma vanë. Hajde stanicë. Por informat, në marrë vesh, ti përja për informat, na... Hajte, shka një kry një punë, unë në këshëm, se shka ki katunit. Hajte, në këshëm, po vjënë. Dobro, hajde, vidim se, pala, hajde. Cigane, hajde. Hajde, kolega. Idemo. Od ma mora më këtë fazlije. Da. E fazlije, që të një pëntek e prejkë. O, me lazim, o! O, me lazim! O, hajde gjithë mirë se t'ka pru zhuti! O, mirë se gjithë, o, me lazim! Hajde! Hajde mrena! O, fali me njerë se... A jesh nërësi e këtë? Mirë që si e të si e. Që valohë e mirë. Hajde një mrena! Jo, me lazim, nuk po vi mrena se edhe kështu t'bom kohre për ditorë. Po, jo marë për një punë më më këtë. Hajde, hajde, kërë, s'ka është ajo punë musha me të boqare? Minazim, ti e din që kam shumë fmi, edhe malë bukur shumë kam, e me mujtë me...